Kryenegociatorja me BE-n Malinda Dhuka tha sot se Shqipëria do të ketë një pasqyrë të qartë se kur do të antarësohet në BE në fund të vitit 2023. Këtë deklaratë ajo e bëri gjatë konferencës që mbajti me ministren e punëve të jashtme Olta Gjaçka. Në Nebir janë vënë në pranë nga policisë të Tiranës të dyshuar për vjedhjen e një shume në total rreth 120.000 euro dhe sende të tjera me vlerë në një banesë në rrugën e Kosovarëve në kryeqytet, ku gruaja punonte sanitare. Policia tha se kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale lek, sende me vlerë, si dhe tre automjete, dy prej tyre të blera nga parat e vjedhura. Një ngjarje rënd ka trunditur mëngjesin e kësaj të shtunë në qytetin e Shkodrës. Një foshnjë vetëm 8 ditëshe është hedhur në lum nga nëna e saj. Policia ka arrestuar gruan 32 vjeçare, Oriana Gremi, e cila akuzohet për vrasje me dashje. Oriana Gremi e pamartuar jetonte me dajën dhe pas linjës në maternitet, nuk kishte shënuar atësinë djalit. Vijon kthimi i emigrantëve drejt vendeve ku ata jetojnë dhe punojnë pas festave të fundvitit. Në 24 orët e fundit nga porti Durrësit kanë dalë mbi 4200 shtetas dhe janë dyfishuar lundrime më tragjike. Kthimet po vijojnë edhe nga Vlora, si dhe nga fikat kufitare toksore, kryesisht në Greqinë. Didier Deschamps do të vazhdojë të jetë trajneri i Francës. Lajmi është konfirmuar nga Federata Franceze e Futbollit përmes një komunikate për mediat. Trajneri ka zgjatur kontratën me nën kampionët e botës deri në vitin 2026 e bashkë me të do të mbetën në detyrë edhe të gjithë asistentët.